është përfull shumë edhe nga një usa kënishim dhe anda besa dhe kur ka dollë jashtë për raportin e ujë shumë të ngushë, shënorë, që shë janë sot muhabetet? Shoqni, kom bo shumë shoqni mrena, dhe më thonaj momenti kur kom dollë unë e kom pas raportin mirë me kretë, edhe kur kom dollë jashtë e kanë pas prapë njëtë ndashni për mu, se cili që ka dollë. Edhe sot, për shambull, kom raporte shumë të mira me Besin, Santjanën, Vesën, Edonën, të me thonë me Kretë, edhe me Ganinë kom pas një shoqni shumë të mirë, shumë pasër. Për që anë për folë masa nej, ato kanë qenë, dhe me thonë s'kanë qenë vërteta, ka qenë diçka që kena bo plan unë edhe ajë, thjesht me vazhdu audiencën pak edhe, do me thonë e pranoj se nuk ka qenë diqka vërtet, se njerës të hala me ndojnë që kena pas diqka bashk, po jo, s'ka pasen përveç një shoqëri, dërsa sot raportet me Ganin nuk janë si që kanë qenë, nuk është që kemi... A flesni? A dëgjoheni? Jo. Hiq? Hiq. Që është ndodhe kjo krisja ka që madhe? Asë vetë nuk e di, unë e kom përkrat te për shumë jashtë, edhe intervista që i kom bu ma herët, jem shku veç me përkrata, se e kom pas për një me shumë mikë të mirë edhe kom pas shumë për zemër. Nuk e di, s'di asë vetë që është ndodhe, thjeshtë s'kena raport, fakt në Instagram jena, po nuk është që kena kontakt bashkë, ose e najfa raporte. A do të aprovoj e prapë një Big Brother? Big Brother jo, po në është të diçka tjetër të njajshme. Okej. Që vitin tjetër besoj me marë pjesë me një reality show. Reality show prapë, do të asë përbësh vetën. Po, po, në diçka më ndryshe. A i ke marë mjaftushëm këto dy reality show që mi pa si kriterë dhe shënime qka bënë dhe qka zbënë? Qka përpranon publiku, qka së përpranon? Në bega e kom pa se nuk i dojnë personat e drejt për drejt publiku edhe personat e butë. I dojnë personat la fazana. Kështu që nëse më kishar mundësi, ja se unë se kom të regu vetën. Më thënë kanë qenë vetëm dy javë dhe se kom pas mundësi me të regu vetën për një kohë qatë shkurt. Pas taj edhe është sa je promovu gjatë primev, se unë s'jom dojnë asti prime, s'jom promovu. Kamerat për mu s'kanë egzistu në shpe, unë s'kom egzistu mrena. Po kisha provu prapë, po kisha hi ndryshe, normalës. Me shënime të reja tash, duke i ditë ato gabimet që kanë mujtë me ndonë në të kalume. Po, normal. Po, ma ndryshë me nëse s'ka funksionu, që kja funksionan dhe shka tjetër. Oke, folë ma herët për pjesën për folëse me Ganion, por e dim që kur je pjesë ose spektakleve të tila, shkruhet edhe shumë për figurat publike. A ka ndë një lajmë që të ka penguja zakone shumë, ose qka do të pengon të për Brikender me u shkrujt? Nga cila pjesë je kështu super hermetike që prekesh nëse shkruhet në atë formë për ty? Për diri sa kam vendos me qenë person publik, nuk është që isha prek për diçka që a shkruhet për mu, për vetëm nëse ndërhyn të familja jam. Është një pikë që s'kisha do është asë njëherë mu prikë, asë me u diskutu, si do mos për keqë ose për diçka që s'është e vërtetë. Se një vetë më që kjo familja, sepse normal i kom pikë dobë, i kam kratë djathë, edhe i kisha përbalu ta nasanet e këqia vetë, veç mos me arritë diçka keqë të familja jam. Që që qëta se kisha të leru, edhe i shakë. Ajo është pjesa e shenjtë. Qëpër mendimi ke për ndërhyrjet estetike? Në ditët të sot, me në mesin ku është si tim super shpesh e përfullun edhe shumë prej vajzave i kanë ato dilemat. Gjithmonë ekziste një grupë që thot, jo, nuk duhet, duhet të qëndrojmë besnik të natyralja, dikush tjetër duhet të thot që mundemi me i punu komplekset të cilat i kemi për të dyja gjenit të ndrejtën, jo, dhe mësë dëshmërërisht veç për vajzat. Unë e menoj që është personale. Nuk është që ki diçka, se kjo puna filira është pak si smundja. Se cilën herë diçka ma ndryshe se do këtë që si e njëtë, ki nevoj me ndryshu. Unë zakonisht ndryshimet e mija i kombo kërë më kanë keq najsen emocionalisht, ose flok me i prej, ose me bo diçka. Po për këtë pjesën e filira, ose ndërhyrjev, une nuk jam këndër. Kam edhe vetë, edhe e pranoj publikisht, e kom cik edhe mrena, që une kam ndërhyrje, kam edhe në ftyrë. Kirurgjike, apo veç? Kirurgjike. Edhe në ftyrë, kam busti, kam bome,
këndin e lotit, se kam probleme të regu heq. Okej. Gjokse? Gjokse. Okej. Kështu që e pranoj, i vetë mi sen që më pengon, që gjykojnë edhe kur kalëzën që i kitë bome. Edhe ka shumë personaje publike, bili që duna me cikë qëta pa tjetër, që kur kom shku të klinika që kom bo ndërhyrjen, kanë të regu për një personaj që delna për intervista a thot unë e bëj fitnesse, unë e moj trupin me ushqime, në fakt dhe kom kuptu që ka lipot bame, më ka befasu. Kështu që thamna, bohe ma realiste, kalzoni që keni bo, edhe it's okay, adin është gjo normal e ndit sotit, nëse si e okej, diçka me vetë, e kanë të kompleksin më ndin dërsta për me të regu, me të regu sakt qka. Edhe ma mirë, unë ndoj me njerës në Instagram gjithë qka, edhe në tërhyrje, edhe kështu, kërë ma bojnë e kje egzageru, do më thujmë pëse pja u të regon me ja impunu rinis. Kjo është diçka personale, nuk është që ja impunoj dikujt. Jo, ti s'po bënë thirje, e kje logarin tënde edhe të regon për vetën tënde. Okay. Prikenda vazhdimisht në fotografi që po mdallin në mesin e plët të bukurave, her me flok gjata, her me shkurta, her me ngjyrat të ndryshme, po mdallin dhe një fotografi në stadium. A je adhuruse e futbolet? Spesho që atë në stadium. Po gjithë me ta vërtetua, një që ta shë publikojmë. Adhuruse e futbolet që kohën e fundet. Kohën e fundet. Që ta shkom ramen i qëtësia dhe më ka pëlqy, një njësë me këqyrë futbol. Më djejnë interesante, emocione. Okej, për kë po bënd tifo më shumë? Për cilin në ekip? Për, është kamera qëto, për kuksën këmë po tifo. Ja, kjo, për këtë fotografi kështë atë kare. Po, qëto, a kanë kuksi me Egnatjen, më duket, kanë pas për kup. Qëto këmë po tifo për kuksën, atë këtë seshtë e kanë humë. Po, suksese, qunave. Kështë është numri 8 nga qunat e kukësit që ka bo tifo Brikenda për ta? Unë e veqë e ku marrë qa bluzë e ku në vesh, po. A, qa ty veqë ka ka qëllua? Okej. Me bo, me dollë, ti që ka ma ndryshe. Jo, jo, veqë e ku marrë që shto, me bo një fatë, do me thonë, se. Okej, mirë. Po, lijen në nënkuptuar atë sa gjëra, por në regull, uroj që kjo që tia jote të zxatë dhe të tashiosh qyshdo që ti ndihesh mas miri edhe suksese në projektin e radhës që pritet të jetë vitin tjetër. Mjën shumë ishtë të pata dhe që fëllëm ati, por me qenë se një kohë nuk e qenë shume e qasë shme kështut në për intervista, asat besoj i fëllëm pak nga këto që publiku t'i kanë interesu prej kohësh. Halim dirit edhe ty për ftesën, edhe po kom bo një pauzë edhe punina shumë mirë sot, që i diskutum që sene edhe jem shumë e sigur që publika në kanë të pridit qka prej me. Dhe nuk është që si lam pa informacione, nështë atë disa skandash me i dëgju. Njaftu shumë, je kena jap informacione, ma shumë s'ka nevoj. Disa skandash me i dëgju, nështë atë si të mësë qunat, po duke që... Zemrën, jo, stash në i senën tërqumë. Falim dirit shumë e dashur, knatë si që të kisha. Bashkë me Brikendën këtu prezente, unë po ju jatëve dhe juve për shëndetjen e fundit, njëjtë dhe arbrit dhe gjithë kolegve, por edhe juve më së shumë të që shëshroheni gjithë dhe dit nga hunan të premton me Studio Na. Ju preset dhe njësër nga 17:15. Kaloni bukur. Thank you.